Me kërkesë të parlamentit të fëmijëve, prefekti i qarku Durrës, Roland Xhelilaj, ka pritur një takim të veçantë pune, një përfaqësi të këtij parlamenti për të dëgjuar dhe diskutuar me ta problemet të cilat shqetësojnë sot komunitetin e nxënësve në shkollat e qytetit të Durrësit. Këta fëmijë përfaqësojnë në një farë mënyre të ardhmen e këtij qyteti, janë bërë zi i ri dhe kërkesat e tyre në një farë mënyre janë parashtruar si ide e tyre për një qytet më të mirë, për kushte më të mira në shkollë, për plotësimin e të drejtave të tyre dhe në një farë mënyre dhe të fëmijëve të tyre më vonë. Dhe duke paraqitur këto probleme që shqetësojnë çdo fëmijë, ata janë zëri të gjithë fëmijëve në shkolla. Të pranishëm në këtë takim ishin dhe drejtues të disa institucioneve në qark, detyria e policisë, shëndeti publik, ndërmarrja e shërbimit komunal e tjerë. Takimi nisi si bisedë lirë, ku disa prej nxënësve ngritën disa probleme dhe shqetësime të ndryshme, të lidhura ngushtë me edukimin dhe të drejtat e tyre. Nga ana e tij, prefekti i qarkut Roland Xhelilaj e vlerësoi maksimalisht këtë takim, duke u shprehur se i shërben njohjes më nga afër të gjithçkaje që ka të bëjë me të sotmen dhe të ardhmen e fëmijëve. Është rast shumë i bukur, shumë i pëlqyeshëm që me nxënësit, me fëmijët, me ata për që përpiqemi që të gjithë në detyrat që kemi, bëjmë më të mirë, bëjmë një takim ballafaques për të njohur problemet e njëri tjetrit. Ose më tepër për të dëgjuar opinionin tuaj rreth atyre kërkesave që kanë të bëjnë me drejtet tuaja. Në këto kushte, dhe ne, në detyrat që kemi, kemi vëmendjen e duhur që të gjitha institucionet e ngritura të zbatojnë mirë të gjitha detyrimet që kanë të bëjnë me realizimin e drejtave tuaja. Në të kushte dhe sot, për të bërë atë ballafaqimin e mirë me ju, për të dëgjuar me vëmendje, për të dhënë përgjigje atyre që kemi mundësi të dhënë përgjigje dhe për të marrë përsipër, t'ju kthejmë përgjigjen, masi t'ju analizojmë saktësisht problemet që ju do ngrini sot. Jeta parlamentare e fëmijëve të qytetit të Durrësit pranë qendrës kulturore të fëmijëve i ka fillimet e saj në nëntor të vitit 2002. Krijimi i këtij parlamenti erdhi si domosdoshmëri për një sensibilizim më të madh të komunitetit apo qeverisjes vendore për të qenë më afër zgjidhjes së problemeve që shqetësojnë fëmijët tanë. Organi drejtues i parlamentit të fëmijëve përbëhet nga 20 nxënës, drejtues të qeverive të nxënësve në shkollat e tyre.